për pjekjen për një gjithë e sipu. Zoti Berisha, Zoti Berisha, kaloi koha. Zoti Berisha, faleminderit. Fjalën e ka Edmond Panariti, përgatitet zonja Ferati. Këmë falë Shezai Rokajt, përgatitet zonja Ferati. Fjalën e ka Ferati. Kjo më falë, Shezai Rokajt. Nuk ka procedurë të shqitës. Shezai Rokaj. Zoti Rokaj të rejtë vëmëndje, ullu ati. Zoti Rokaj, keni fjallën. Vazhdoni, Zoti Rokaj. Zoti Noka ullu në vend. Zoti Rokaj, mu të vazhdoni. Mu të vazhdoni, vazhdoni. Zoti Vlamur jenë kundështim me regulorën, po shkelë regulorën, po pengon deputetin për të ushtruar të drejtën e fjallës tia si pas radhës. Të tërheqë vëmendjen, zoti, për herë të tretë të tërheqë vëmendjen, qetësohu dhe ulu. Atëre do të detyrohem këtë marrë masën për të përjashtuar në seanca. Edhe njerë po të drejtojmë, ju lutem ulu. Atëre. Atëre në mbështetje të nënit për katës, kur pushton foltoren, merë fjallën pa të dhënë drejtuës i seancës. Pengon diskutantin për të shprehur mendimet e ti e në diskutim. Pasit kam dhënë vërejtje tre erë, detyrohem të aplikoj nënit për katës, të cilën e komunikoj. Përjashtohesh në seanca e soqme Flamur Nokën. 5 minuta për njëruar salën Flamur Nokën.